E ftojmë deputetën Eliza Hoxha që ta marrë fjallën e ta propozojë amandamentin. Faleminderit, kryetar. Në organizatën bugjetore, Ministria e Arsimit, Shkencës, Teknologjisë dhe Inovacionit, me kod organizativ 208, tek nën programi me kod 90.800, arsimi për fëmijët me nevoja të veçanta, të shtohet bugjeti prej 2.5 milion euros në kategorinë paga dhe shtesa dhe shuma e përgjithshme të jetë 3.821.158.000 euro. Kështu, si arsye tim, do jap shumë çka që kemi diskutuar edhe në grupin e grave deputete, unë këtë amandament e kam propozuar edhe pse nuk i kemi votuar aty parimisht, do më thonë, por edhe me diskutimet e shumë të amendiaj që i kemi bërë për bugjetimin gjinor, e specifikisht edhe për këtë kategori të fëmijëve me nevojat veçanta, që në munges të asistent dhe prek detyrimisht nënat e këtyre fëmijëve dhe i privën nga angazhimi i tyre në sferën publike, duke qenë që duhet të kujdesen për këta fëmijë. Aktualisht janë 100 asistent të angazhuar, dhe më thonë, në sistemin para universitar, për 3.939 fëmijë me nevojat e veçanta nga klasa e parë deri në klasën e 12, dhe 307 fëmijë që kanë ndjekur mësimin në qendrat burimore. Propozimi që të bëhen 500 asistent në institucionet para universitare është që numri me cilin një asistent duhet të punoj me 12 fëmijë të ullet të paktën që një asistent të mund të punoj me 6 apo 7 fëmijë, sepse është e pa mundu, ndo me thonë, t'i ndjek për shkak të nevojave që i kanë. Këtu do t'a shfrytëzoj rastin, me qenë se kemi dhe kryeministrin këtu, me qenë se e ka shpallur vitin 2022 si vit për personat me aftësi të kufizuara apo me nevojat të veçanta, t'a thras edhe në ndërgjegjen e ti që t'ket më shumë vëmendje dhe t'ket njëshmëri edhe aji edhe të gjithë ne që jemi këtu sot, që t'kryohet fondi nga Ministria Përkatëse për t'i angazhuar më shumë asistent në përshkollat filore dhe të mesme që mund t'i asistojnë kësaj kategorie. Kujtoj që edhe ju, edhe kur keni qenë opozit, po edhe premtimet edhe zotimet që i keni dhënë nëse nuk kam haruar dhe gabuar, kanë qenë jashtëzakonisht të shumta në ndihmën për shtimin asistentve në shkolla për këtë kategori. Andaj shpresoj në mirë kuptimin e deputetve edhe të opozitës në lidhje me këtë amandament. Faleminderit shumë. Urna, zonja Hoxha, deputetja Eliza Hoxha e ka fjallën. Pa dashur të replikojmë fakt, por si qasje, me gjithat më lashë jetë keqe. Unë nuk u mora me të kalumën, asë nuk e kam dërmend të mire me të kalumën, sepse këto nevoja që i kemi, jo vetëm ne këtu që jemi, por gjitha kategorit, për çka po flasim, se cila kategori duket nevoja vetë më e rëndësishme se sa e një kategori e tjetër. Shumë mirë që i keni shtu. Dhe unë e di kush ka qenë ma e zëshmja, ka qenë Leonora Bajraktari në atë ko, e një personalisht nga shumë moti, si nane një fëmije me nevojat veçanta ose më mirë të me Down sindrom. Unë po flasë për një nevoj reale në kuptimin statistikor dhe për një premtim që ju e keni dhenë kur keni garu jo në këto zgjede, për zgjede të kalume. Keni thënë që do t'i shtoni 500. Dhe kjo është një premtim i juji ose zotim që unë po e rikthej dhe po kërkoj ndjeshmërin tuaj ka shikësoj. I përmendi kryetari Komisionit për Bugjet, që pas ka alternativat të tjera të cilat mund të vinë në shprejje me donacionet të huaja, në regull jemi, unë do t'jem këtu që në rishikim të bugjetit, nëse nuk bëhet as një gjëderi atëherë, do të adresoj sërisht. Faleminderit shumë. Faleminderit kryetar, faleminderit edhe gjithë deputetve për komentet edhe idet. Veç shkurt, më thonë, edhe unë pajtoa me idejnë që përgjithësimi nuk nga bënë mirë, sepse në gjdo legislatur ka deputet që kanë orë me votën e qytetarëve, përfaqësojnë diçka, kanë disa ide, kanë disa nevoja që i sjellin këtu, dhe nuk është ideja që ti demonizojmë në asnjë mënyrë. Unë kam punu me këto kategori, si civil prej vitit 2000 tutje, dhe minister, po duveç me ju kujtu që këto nevoja nuk kanë qenë shumë shpesh pjesë e këti parlamenti dikur, sepse shumë vonë ka nisë me qenë të dukshme këto nevoja nga nënat e këtyre fëmijëve dhe insistimi tyre që ato të përfshinë së pari në shkollë dhe pasi kanë fillu me u përfshinë në shkollë, në sistemin publik, që të kene dhe asistent. Prandaj nuk është mirë me gjyku kështo. E dyta,
Un vetëm e kam një pyetje për deputetën Kolçaku. E kujtoj edhe njëherë, kryeministri këtë vit, vitin 2022 e ka shpallur si vit të njerëzve me nevojat veçanta. Dhe nëse e ka shpallur këtë vit, mendoj që vizioni buxhetor i këtij viti ish dashur të jap fokus kësaj kategorie dhe mos të përsëritet, domethënë kjo deri në fund mandatit, sepse nuk kujtoj që ka thënë që deri në fund mandatit do të jenë vite për njerëzit me nevojat veçanta. Ishte dashur që të paktën si shpërblim, me që ua ka dedikuar tër vitin, të jetë një fond i cili po e ritheksoj edhe njëherë, nëse punsohën 500 asistent të ri, një asistent i shërben 6.2 nxënësve. Në më thonë, nuk është se kemi një asistent një fëmi, por e zbusim, në më thonë, angazhimin rreth një numri të caktuar të nxënësve dhe lehtësohet komunikimi dhe puna, në më thonë, me ta. Andaj, me gjithë respektin për të gjitha vijat bugjetore që janë ndarë në çdo lloj kategorie, sepse janë të nevojshme dhe të domosdoshme,